Partia Demokratike do të presë emrat për kandidatët që do të hyjë në primare për bashkit Tiran, Durës dhe Elbasan, deri në datën 6 nëntor. I pari që shfaqë ambicje në Tiran për të qënë në garë për primaret, dhe i bindur se do tjeta i kandidatit zyrtari opositës, ishte deputeti Belind Këlici, pa kandidat zyrtar, por me emra potencial për të garuar në procesin e primareve janë edhe bashkit Elbasan e Durës. Në qytetin e Elbasanit, dy kandidatët më potencial për të qënë piesë e garës, për të përfaqësuar opozitën në zgjidhjet e 14 maj 2023 janë Blendi Himçi dhe Aurel Bylykbashi, kreu aktuali i DGS PD Elbasan. Blendi Himçi, por edhe ish deputeti Bylykbashi kanë konfirmuar për ABC se janë duke vlerësuar maksimalisht procesin e primareve dhe ditët e ardhshme do të vendosin për një angazhim real të tyre. Në Durrës emri më potencial për të qenë pjesë e garës së primareve është ish deputeti dhe kreu aktuali i DGS së Partisë Demokratike në Durrës, Igli Cara. Emri Carës u përforë si kandidati partiz demokratike edhe në zgjedet e pjeshme të 6 marsit, por në atë kohë, Cara preferoj të ishte në mështetet të kandidati të partiz demokratike Ardian Muka. Partia demokratike vion të jetë ende në proces negociatash mes deputetve Edi Paloka dhe Gazment Bardi në funksion të daljes me një kandidat të përbashkët në të 61 e vendit. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.